Në ditën ndërkombëtare të gjuhës rome, një aktivitet është zhvilluar në qytetin e Elbasanit, si vetmi qytet ku gjuha rome mësohet në shkollë. Projekti nisi disa vite më parë dhe aktualisht aplikohet në 2 shkolla në Elbasan. Tashmë ky komunitet mund ta përçojë gjuhën e tyre te brezi i ri, pa patur frikë se shkuara mund të harrohet. Në fakt, sot është 5 nëntori, është dita ndërkombëtare e minoritetit rom për gjuhën. Në fakt, në gjithë botën sot ka shumë aktivitete të cilët kremtojnë identitetin, kulturën dhe gjuhën rome si një pjesë e pasurisë shpirtërore, por edhe e fjalorit të pasur që minoriteti rom ka, le të themi, në traditën e vetë kulturore. Këtu jemi në qytetin e Elbasanit, pra Bashkia e Elbasanit së bashku dhe me organizatat e shoqërisë civile të minoritetit rom, kanë menduar që të bëjnë këtë aktivitet në kuadër të një seri aktivitetesh që janë të ndërmarrë për sa i përket për ditën ndërkombëtare të gjuhës rome. Bashkia e Elbasanit është një ndër bashkitë e vetme e cila ka qenë iniciatore për përfshirjen e gjuhës rome në institucionet arsimore. Sot që flasim, kemi 2 shkolla të cilat mësohet gjuha rome, shkolla Abdyl Paralloj dhe Hamit Mullisi, duke u nisur nga një numër i konsiderueshëm të komunitetit rom që kemi në bashkinë tonë. Ne kemi qenë promotor dhe sigurisht kemi qenë të angazhuar vazhdimisht që të suportojmë jo vetëm pakicat në përfshirjen në institucionet arsimore, por edhe në përfshirjen në jetën sociale dhe ekonomike të tyre. Disa vite më parë Raxhi Rakipi studioi gjuhën dhe kulturën rome në Universitetin e Elbasanit. Sot është i vetmi mësues i gjuhës rome në Shqipëri. Ai shprehet i lumtur me rrugtimin e tij dhe faktin që mund ta përçojë te brezat e ri. Pas disa vitesh dhe falë le të themi kontributit të gjithëve, gjuha rome tashmë mund të jepet nëpër shkolla dhe tashmë kjo gjuhë nuk do të harrohet sepse shkruhet edhe lexohet në bankat e shkollës. Atëherë, duke qenë se gjuha rome është në shkollat që janë shkolla qendërkomunitare, ka patur interes jo vetëm nga fëmijët rom, por edhe nga fëmijët egjiptian dhe gjithashtu edhe nga fëmijët e mazhorancës, që do të thotë interesi ka qenë nga të gjitha, le të themi, nga të gjithë nxënësit, pa përjashtim. Aktualisht në Elbasan mësojnë rreth 200 nxënës të komunitetit rom, por interes dhe kuriozitet gjithashtu për studiuar gjuhën rome ka pasur edhe nga komuniteti egjiptian, por edhe nga fëmijë të mazhorancës.